אליף בצצה, שהיא פחת דלדה רוזה, סין שין סון נורד טוב, זו אין חיים פחות כפלה, מימנון הוואוי. אליף בצצה, שהיא פחת דלדה. תדשור שיקועס, תקוה מקשתו סבושקו, פרטה ושדואר ממסימין e shkronjave të Kur'anit të ndershëm. Para se të marrim sot një shkronjë, do të marrim një rregull e cila është shumë e rëndësishme për të na lehtësuar leximin e Kur'anit rrjedhshëm. Ajo rregull është teshdid. Dëgjoni, çka do të thotë teshdid? Teshdid është përforcim i shkronjes në të cilën ndodhët të shditi. Në realitet, aty ku ka të shdit, pëzëm, kësisoj duket. Aty ku ka të shdit, kanë qenë dy shkronja. Përveç, këti shembol që kemi, ka qenë një dalë me sukun, plus shkronja D, tjetër e vokalizuar me fetha. Ka qenë shed D. Dhe na ka thonë këtë përfundim. Si është funksioni i teshdidit? Dëgjoni mirë, prej shkronjes së parë, po e lëmë këta. Shkojmë në shkronjën e dytë. Prejsë e shës në dë. Shed e kapim shpejt. Shed. Qëndrojmë pak në dë edhe shkojmë shlirë. Kësisoj shed dë. Gjithë shed dë. Gjithë shed dë. Nuk lejohet të themi shed dë. Të bëjmë ndalje. Nësë një mënyrë. Por e kapim shpejt. Shedde. Shedde. E kemi të qartë? Shumë bukur. Ta dini gjithherë, të shtidi nuk vjen në fillim të fjales asë njëherë. Por ajë do të vje në mes ose në fund të fjales. Marim në shembul tjetër? Po e zëmë shprejhen delle. Nuk është me rëndësi për këthimi sa po është me rëndësi funksioni i të shtidit. Shkronja D, e vokalizuar me fetha. Plus, qëfar du të navije, thamë, këtu në realitet janë dy shkronja, përmenëm, dy shkronja janë të njejta. Si? Në të parën, patëm dy dëja. Por të shtidi i murë dhe i mluth të dyjat me një ven. E para ishte me sukun, dërsa e dyta ishte e vokalizuar. Qëfar duhet të jetë kjo? E para duhet të jetë me sukun dhe e dyta duhet të jetë e vokalizuar. Këtë rast me e. E barabart. Delle. Hmm? Delle. Ashtu? Delle. E kapim shpejt. E kapim shpejt. Rim pak. Dhe vazhdojmë tutje. Delle. Hmm? Delle. Edhe një? Delle. Hë? Delle. A bo me bo delle? Jo. Êshtë gabim. A bo me bo delle? Jo. Do më thonë, nuk ka shkëputje. Delle. Delle. Edhe një? Delle. Bukur. Minire. Shkronja më e para. Plus shkronja D. D me sukun e para. Plus shkronja D me fetha. Barabart me? Me D. Bukur shumë. Dhe më thonë, këtu në realitet, ko kanë dy dëja. Në realitet, qenë kanë dy dëja. Mirë po, të shtiti i ka ofru, i ka marë, i ka bashku, i ka shkri, dyjat i ka bo një. Dhe e ka përforcu atë. Qëfar thëmë?
Tashdidi është për forcim. Si duhet lexuar medde, ha? Medde. Edhe njëherë? Medde. Edhe njëherë? Medde. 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 Bukur shumë. Në rregull, e kemi të qartë deri këtu? Po. Një pikë tjetër që është shumë e rëndësi, dy shkronja. Mbohën më shumë me teshtit. Kur kanë ato teshtit, mbohën më shumë. Cilat janë ato? Shkronja më dhe shkronja në. Pse? Për arsye se kanë tingëllin hundor. Qa është tingëllimi hundor? Kur marrin teshtit, detyrimisht krijohet një tingëllim hundor. Po e zojmë shembujt min ma ose mim ma. Hajde po shkojmë mim ma. Ha? Mim ma. Urdhë? Mim ma. Ashtu. Ose tenuni. Tenuni po e zojmë shprehjen inne. Hajde se inne. Ha? Inne. Inne. Detyrimisht krijohet vetvetiu një tingëllim hundor. Dhe ai tingëllim hundor duhet të mbahet sa dy takte. Inne. Këto dy shkronja i mbajmë sa dy tonë muzikore për shkak të tingëllimit hundor. Asnjë shkronjë tjetër nuk mbahet dy tonë muzikore. E kuptuam? Dhe e fundit fare në lidhje me teshtidin ka të bëj një shkronjë amar, kur merë të shtid tjetërsohet. Ajo shkronja e rë. Kur merë të shtidin, bëhet rë. Nga rë, bëhet rë. Po e zëm rë. Bëhet rë. Si? Kësisoj. Po e zëm erra. Ha? Erra, ose ferra. Jo, erra, së mund është të kërën edhe problem. Erra, ferra, jo, ferra. Ha? Erra edhe ferra. Kemi të kjartë? Dë gjënë edhe një sen, tani përfundojmë. Kur na vjen, po e zëmë pikrështë të kjo. Të shtidi kësisoj, nëse kish me qeni shambull që shtu, dhe vjen viza për funi të shtidit, kjo është i. Për mi të shtid është e, fetha, për funi të shtidit është i. Erri, po zëm, që nëse kishë mujtë me qenë, erri, jo erra, po erri, sepse ka ardhë për funi të shtidit. Aja kemi të kjarë? Në regullë. Të dashur shikues, në vazhdim do ta marrim shkronjën K. Emri i saj i plot është Kaf. Shkronja Kaf, kur qëndron e vetme, ka këtë formë. Kur është e fillimit, ka këtë formë. Kur është e mesit, ka këtë formë. Në gjangë kësaj të fillimit, për ka një vizë lidhëse, dhe kur është e fundit, ka këtë formë. Ndë gjenë, shkronja kë, kur është e vokalizuar me kesra, në të gjitha rastet e saj. Lexohet ki, shkurt. Dhe shkronja k, kur ka dhamme, në të gjitha rastet, ajo, duhet lexuar? Ku. Ku, ashtu? Çfarë kemi përmend? Detyrimisht shkurt. Shkurt. Në regull,
Vazhdesh, shohim shkronjen k me tenvinin n. A mundet me ardh se përjashton logjika, mundet me ardh e vetme. A mundet me ardh ken shkronja k e fillimit? Po. Po, mundet. A mundet me ardh shkronja k e mesit me tenvinin n? Po. Po, mundet. A mundet me ardh shkronja k e fundit me tenvinin n? Logjika se përjashton, mirë, po kjo do të ishte ajo ose kjo çfarë do të vente. Shkronja k e vetme me tenvinin n. Ndërsa shkronja k e fillimit nuk mundet me ardh me tenvinin n, ashtu qysh nuk mundet me ardh as e mesit. Ndërsa zakonisht do të vije forma e saj e fundit. Shkronja k e vetme me tenvinin on, a vije? Po. Mundet. Shkronja k e fillimit, a mundet me ardh me tenvinin on? Jo. Nuk mundet. Shkronja k e mesit, a mundet me ardh me tenvinin on? Jo. Nuk mundet. E shkronja k e fundit, a mundet me ardh me tenvinin on? Mundet. Po, mundet me ardh. Shumë bukur. Shofim, shkojmë tutje. Shkronja k, kur është e vokalizuar, me dhamme, dhe pasoj në vije vavi pa kurgjesh. Atëherë, në krijohet vokali i gjatë u, që du të lexojmë, ku shkronja k, me kesra, dhe pasoj në vije shkronja j, pa kur farshenje, atëherë në formohet vokali i gjatë i. Ki do me thonë lexohet ashtu, buku shkronja k, e vokalizuar me fetha dhe pasoj, në vije elifi pa kur farsheje, atëherë bëhet ka e gjatë. Kjo ke, ku, kjo, ki, kjo, ka. Kjo du të jetë e gjatë sa dy tokte, bukur shumë. Shumë bukur. Vazhdojmë tutje. Shkronja k, kur vije me sukun. A lexohet? Veç kë, s'ka kuptim. Por duhet t'i shtojmë diçka para. Na e kemi bë zakon me shtu elifin me fetha. Si e lexojmë gëzim? Ek. Ek, shkurt, do më thonë. Ek, shkurt. Bukur shumë. Shkronja k, dëgjani, kur ka të shtit, ta është po marim, Po shkojmë me ekke, për shembull. Për shembull, ekke. Që me qenë ma e lehtë, diçka një ma shkurt për juve. Ekke, si e bëjmë? Ekke. E kapim shpejt, qëndrojmë natyrshëm, duke mos bërë shkëputje. Ekke, a? Ekke. A bërë me bërë ekke? Jo. Ekke. Ke, për shembull, e ke. Dhe vazhdojmë tutje. Bukur shumë. Shkronja k. Nëse dëshirojmë të fillojmë fjalën me të, marrim shkronjën k të fillimit. Më pasaj, e lidhe me shkronjën k të mesit. Dhe e përfundojmë me formën e saj të fundit. E vokalizojmë. Fetha, kesra, dhamme. Si e lexojmë? Ke, ki, ku. Bukur shumë. Ka diçka të paqartë në lidhje me atë se çka përmend për shkronjën k? Jo. Kur është vokalizuar me fetha, kesra, dhamme? Shkurt. Gjithashtu, kur është me tenvin? Shkurt. Ndërsa, kur është zanore e gjatë duhet të zgjasim sa dy tone muzikore, kur ka sukun është shkurt, pa ndërpreje me të shtid e kapim dhe kësisoj merë formën nëse do të lidhej me, në fjallë me shkronjat e tjera. Ka diçka të paqartë? Jo. Nëse nuk keni diçka të paqartë, atëherë fillojmë edhe lexojmë. Urna a marrë rreshtin e parë? Ke, ki, ku. Bukur. Sigur në gjuhën Shqipe s'ka ndë një ndryshim. Ke, ki, ku. Ashtu? Ki, ke, ku. Bukur. Ku, ke, ki. Bukur. Ek,
Bukur? Ik. Ik, shumë bukur. Minira? Uk, ku, ki, kë, ken. Mashallah, shumë bukur. Enes? Ke, te, be. Bukur? Te, ro, ke. Bukur? Le, ken. La, ken, bukur, shumë. Vazhdo tutje? Kënë. Kënë, bukur? Ke, bi, ron. Ke, bi, ron. Edhe njerë? Ke, bi, ron. Bukur, shumë. Nida? Ke, fi, ron. Shumë bukur? Ke, ri, mon. Bukur? Uk, tëb. Bukur, shumë. Me, le, kun. Masha Allah. Kej, de. Shumë bukur. Gëzim? Kun, me. Bukur? Ku, ti, be. Bukur? Me, ke, nin. Bukur? Ke, me. Shumë bukur? Ki, te, bun. Masha Allah. Albana? Kur, si, jun. Mhm. Dhe, ki, jun. Dhe, ki, jun. Ha? Mes, ke, në. Shumë bukur? Kulle. Kulle. Sa bukur të shtitin? Bukur shumë? Se, ke, ne. Masha Allah. Masha Allah. Shumë bukur. Ka nëjësën pak jartë? Jo. Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronin kë. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.